Në prag të ndeshjes së parë të Ligës së Kombeve për Shqipërinë, trajneri Silvinho nga Praga, së bashku me Ilber Ramadanin, kanë treguar diçka më tepër rreth situatës brenda skuadrës dhe përgatitjeve që janë bërë për të përballuar një kundërshtar të tillë. Trajneri ka theksuar se gjendja e lojtarëve nuk është më e mira, për shkak të ngarkesave të verës dhe pushimeve të pakta, gjë që ka sjellë dëmtime dhe mungesa të rëndësishme për Shqipërinë. Në punën e kombëtares ndodh. Kam parë shumë ekipe të tjera që kanë humbur lojtarë. Është momenti i vështirë pas europianit. Kanë bërë pak pushime, kthehen, bëjnë fazë përgatitore, luajnë 2-3 ndeshje dhe vinë kombëtare. Kam lexuar që janë shumë që mungojnë, por më shqetëson diçka tjetër për lojtarët. Janë shumë ndeshje. Sa i përket kundërshtarit brazilian, është shprehur me superlativa, edhe pse ai dhe skuadra jon kanë qëllimin e tyre në këtë takim. Kur flasim për Ukrainën, flasim për grupin, një grup shumë i vështirë me të katër ekipet që bën një european të mirë. Rebrov është i aftë, e organizon mirë skuadrën, ka lojtarë shumë të mirë. Megjithatë, ne nuk kemi përgatitur që të futemi për barazim. Askush nuk përgatitet kështu. Ne kemi punuar për fitore dhe do të synojmë fitoren. Ndërkohë Ramadani në konferencë për shtyp tregoi më tepër rreth atmosferës brenda grupit. Atmosfera e ekipit është fantastike, edhe jemi shumë të përqendruar sepse nesër na pret një lojë shumë e vështirë dhe atmosfera e grupit është shumë e mirë. Jemi shumë gati, e kemi studiu Ukrainën shumë mirë, e dim se ku është pika më e fortë edhe jemi duke punuar shumë dhe shpresojmë që nesër të marrim rezultatin pozitiv. Pas konferencës skuadra zhvilloi seancën e fundit stërvitore në stadiumin ku do të luhet takimi e PET Arena. Ndeshja mes Ukrainës dhe Shqipërisë luhet në fusha asnjëse në Prag të Çekisë, mbrëmjen e së shtunës në orën 20:45 dhe do të transmetohet në Digital.